Javën e kaluar me arrestimin e një prej ministrave të këtij që qëndron mbrapa, mund të jetë një dritshpresë që një nga kolonat që mbajnë bashkë shoqërinë të fillojë të rindërtohet. Prej më shumë se 5 vitesh ky që qëndron mbrapa dhe tre këndshi i Bermudës janë përpjekur të ndërtojnë fasadën Potemkin të një reforme në drejtësi, por pa gjyqtar e prokuror efektiv. Me njerëz që japin garanci që nuk do prekin asnjë nga brinjët e tërkëndshit për Bundës. Me gjyqje si ai Sajmir Tahirit që nisin po kur nuk bitisin e pastaj rinisin. Me të pandehur të njoftuar prej vitesh nga media dhe opozita që sot janë arrati në qofshin gjallë akoma e nuk kanë marrë plumbin kokës nga mafia e inceneratorëve. Dhe me një kokë turku që për ironi e kanë mbiemrin koka, që në fakt është bishti sepse koka është mbrapa meja. Se nuk ka shpjegim tjetër, në asnjë vend tjetër normal. Nuk ka, edhe qytetari më i thjesht i Afrikës e kupton që 17 vendime brenda ditës nuk mund të ndodhin, nuk kanë si të ndodhin, në qoftë se koka është koka që është sot në pranga dhe jo ky që është prapa meja. Dhe pra ky është thelbi i sundimit të Shqipërisë sot. Një kast që ka zgjësuar demokracinë, ka paralizuar drejtësinë dhe kërkon ta shndrojë këtë parlament një foltore qesharake, kopje të foltoreve tjera ku flitet për gjithçka përveç se për problemin e vërtetë. 400 milion euro të mafias e inceneratorëve do të dinin e do të tepronin për të dhënë zgjidhje një pjesë problemeve të voglushve shqiptarë. Por në fakt,